Spak mbylli hetimet përdosjen e privatizimit të ish klubit sportiv Partizani, ku do pandehur janë marrë ish kryeministri Sali Berisha, dhëndri i tij Amar Brymalltezi dhe tre persona të tjerë. Të mërkurën, avokatja Klodiana Gjuzari, që përfaqëson Berishën, firmosi mbylljen e hetimeve dhe tërhoqi dosjen hetimore. Në të njëjtin proces, Gjuzari përfaqëson edhe Andja Pustinën, që është marrë pandehur për pastrim parash. Ashtu si Berisha dhe dhëndri i tij Amar Brymalltezi, nuk u paraqit në SPAK për mbylljen e hetimeve, por ishin avokatët mbrojtës që firmosën përfundimin e gjetjeve të SPAK. Për këtë dosje janë marrë të pandehur dhe Fatmir Bektashi e Xhimi Begeja, që të mërkurën u njohën me mbylljen e hetimeve. Tashmë sipas parashikimeve ligjore, brenda 10 ditëve, pala mbrojtëse pritet të kundërshtojë gjetjet e prokurorisë, dhe më pas dosja do të shkojë në gjykatë. SPAK pritet të kërkojë që ish kryeministri Berisha të gjykohet për akuzën e korrupsionit pasiv, ndërsa Malltezi, krahas korrupsionit dhe atë të pastrimit të parave. Ish kryeministri Berisha prej datës 30 dhjetor të vitit të kaluar, mbahet i izoluar në banesë në masën e sigurisë arrest në shtëpi. Me të njëjtën masë sigurie është hetuar dhe dhëndri i tij Amar Brymalltezi, ndërsa Fatmir Bektashi, Andja Pustina dhe Xhimi Begeja janë hetuar në gjendje të lirë.